Unë nuk e dija këtë, po e di se është një ligj kontrovers në raport me ligjet e tjera të shteteve të bashkuara dhe e kam hasur për problemet personale edhe nuk dija si t'ja shpegoja pse duhet t'i jepja. Këse si t'a shpegosh, nuk ka asnjë bazë logjike, nuk ka asnjë bazë morale. Okay? Ne jemi shqiptar. Shumica jonë kemi lindur jashtë territorit Amerikës. Jemi Amerikanë sot, jemi krenar të qenit Amerikanë. Dhe kemi ardhur këtu për një jetë më të mirë. Dhe një nga arsyet që kemi ardhur këtu është për ligjin që neve gjithmonë na ka munguar në Shqipëri. Okay? Kemi ardhur këtu që të gjejmë atë ligj, dhe gjejmë një ligj që tjetë, se për opinionin tonë, ligjet amerikane gjithmonë kanë qenë diçka për cilën ne synonim, duam të arrijmë. Kur vjen një shtet si puna këtij tonë dhe ballafaqohesh me këto realitete, e thua po s'është e mundur. Dhe s'është e mundur është që ta njerëz blerë. Ka pasur një histori para shumë vitesh, që e mbaj mend, unë kam studiuar histori dhe shkenca politike. Kështu që kjo është pjesë e botës time. Për presidentin Nixon, një nga ata baronët e naftës të atyre viteve, që i kishte mbështetur gjatë gjithë kohës, si në fushatat e tij në Kaliforni, edhe pastaj për presidencë, mbas rizgjedhjes së dytë për president, doli një citati aty, një prej këtyre baronëve të naftës. Edhe tha, neve e blem atë, po ai nuk deti i blerë. Edhe unë jam i gatshëm si Renis, sepse si avokat, normalisht duhet jemi sanguin për botën ku jemi, ku operojmë. Edhe unë jam sanguin për shumë gjëra. Edhe isha i gatshëm që në qoftë se dikush e ka blerë këtë senator, mjaft mos rrinte i blerë dhe isha në rregull me mua. Unë s'do merresha me këtë punë. Unë jam i lumtur, kam jetë mrekullueshme, kam familje të mrekullueshme, gjithçka e kam perfekt. Por ky Joni, jo vetëm që u ble për një sanduiç, po tani kanë ngelur i blerë për një sanduiç. Edhe kjo është absurde ta mendosh, kështu që mes nesh, mes një shoqërie me baza morale, me baza logjike, duhet që t'japim zgjidhje këtyre problemeve. Dhe fatkeqësisht këto probleme nuk zgjidhen dot nga avokatët në praktik, po duhet zgjidhur aty në legjislacion. Absolutisht. Ju faleminderit për angazhimin tuaj, ju faleminderit për mbështetjen edhe të komunitetit shqiptar, sepse ne duam që shqiptarët të involvohen, të përfshihen në politikën lokale amerikane dhe atë kombëtare, sepse kështu do të mbrojmë më së miri jo vetëm interesat tona si shqiptaro-amerikan, por dhe interesat e kombit tonë. Dhe ju falenderoj shumë për këtë përkushtim që po vini edhe në fushatën tuaj. Faleminderit shumë ju, faleminderit territori shqiptar, faleminderit ju Rafael, faleminderit zoti Ganivila, jeni shumë të nderuar, është një kënaqësi dhe privilegj që të jem këtu me ju. Zojmë edhe më bëhet shumë qejfi që Renisi po ran dhe kam dëshirë që Renisin ta shikoj jo vetëm këtu në Michigan, por në Washington në Senat. Edhe do ta ketë gjithë mbështetjen e komunitetit tonë, edhe më bëhet shumë qejfi. Nuk është vetëm punë qefi, po është domosdoshmëri mendoj për momentin aktual. E meriton, unë Renisin e kam njohur pothuajse 15 vjet, më shumë se 15 vjet, edhe ka dhënë një kontribut të shkëlqyer në komunitetin tonë, edhe ka qenë shumë i suksesshëm, edhe kam besimin se do eci edhe do na shërbej me komunitetin tonë këtu, por njëtën kohë do ndihmoj edhe për te oqeanit. Natyrisht, por duhen hapat bërë dal nga dal, edhe kjo është hapi i parë. Sot është dita e lançimit të fushatës së tip paraprake, apo parësore, primary, si që thonë këtu. Dhe ne urojmë natyrisht ju si mik i tij, por dhe Renisit suksese në këtë veprimtari dhe në këtë angazhim të ri. Patjetër, siç e thash, Renisi e meriton, edhe do ta ketë mbështetjen e komunitetit tonë, gjithë njerëzit që njoh shoqërinë time. Është me të vërtetë një krenari, mund ta them, që kemi një prezantues këtu në Michigan, edhe jemi shumë të vonuar. Komuniteti jonë është shumë i madh, edhe duhet ta kemi një prezantues. Garmos, ju e njihni Renisin prej kohësh. Si vlerësoni këtë hap të tij për t'u hedhur nga drejtësia në politikë? Mendoj që është koha e dur që Renisi të na prezantojë ne si komunitet shqiptar në Senatin e Michiganit. Është vendimi më i mirë, sepse personalisht mendoj që nuk mund të ketë njëri tjetër më të aftë në këto momente për të na prezantuar ne si komunitet në atë Senat që kemi shumë nevojë dhe do jetë një fitore shumë historike për gjithë komunitetin shqiptar.
vet I bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, pa dallim besimi politik, por për një besim patriotik dhe për një prezantim të denjë të komunitetit tonë, duhet patjetër që të gjithë ta mbështesim fuqimisht. We are here at this kickoff campaign for Renis Nushaj. You know him, and what do you think this new step going from the judiciary system to the politics? It should be a strong step for him. Are you as well thought about that? Yeah, I definitely think that he's thought about it, and it shows a lot because he's very successful in his law practice. So to take a step to serve the public in the political role, it's a very selfless act, and I think he'll do a great job. Does it fit on politics from his character? Yeah, Ren is obviously, he studied politics in university. Yes, I know. And I've known him for 25 years, and our children go to school together, so I talk to him all the time. And he is very well versed in, the issues that are important to this community. And his legal training and his ability to comprehend and make, detailed analysis and very strong arguments will serve him well in the political sphere. I think people in Troy would be very lucky to have him representing them in the Senate. Të dashur teleshikuesë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, we met here one of our friends. She is learning to speak Albanian, and I met in here in this center. What's your name, ma'am? Reese, Scripture. Okay. It's a pleasure to meet you here. It's a pleasure to meet in this event that we are kicking off the campaign for Renis Nushaj in order to be elected as a senator in Lansing. Yes. You know him? Yes. From how long time? Renis was the city attorney when I was the mayor of Clawson. Yep, so I've known him for probably about 8 years now. Okay. Yep, long time. So do you think it should be a big change for him to go from law to politics? No, I don't. Renis is, he's always cared about people. He's always cared about justice. He's a person with amazing integrity. I don't think this is a stretch at all. He wants to take what he can do and what he knows and work for the people. Yeah, and he thinks to give more to the Albanian community because we are a lot here in Michigan, but we don't have our own representative. This should be a good sign for all the Albanians to be involved in politics. Renis would be absolutely represent the Albanian community. But he'd represent all communities. He believes in people, all people. He would represent his community, he understands his community, and he would be able to articulate what that community needs in Lansing when he goes. And he would also be able to marry that with what everybody needs, because we're all people, right? He represents everybody, and he would do an amazing job. Really appreciate your presence. I appreciate your support. I appreciate your contributions, obviously. This means a lot to me. What also means a lot to me is that I know just about every single person in here, which tells me that I've done so well in life to be able to accumulate all of you for being in an event like this. Thank you. As all of you know, I am an attorney by way of profession. And being an attorney, I think some of you will recognize this, we're used to being paid for our services and then deliver a service. So this is a little unusual because you're paying for me here for this campaign. So I would like to tell you what I'm going to do with your money. I think it's important for you to know. We have a beautiful life, my wife and I, and we have beautiful kids, and all of you who know us know this. And so everyone I meet lately asks me the same exact question. And starting, like the last one that did it was my friend Steve all the way in the back. It's like, why would you do this? Why would you do this? And it's a valid question. My wife asks me just about every day, even though I have her full support, and I'm here to tell you. Some time ago in the office, we started to have a conversation about what the role of government, what should government do, what is government all about, okay? And we have about 10 or 11 lawyers in our office running around. And basically what we came up with, it's not an original idea or anything like that,
It's the notion that government exists to make our lives better. It's as simple as that. And to the extent that it does that well whenever it does it, we should commend it. To the extent it doesn't do that, we should reform it. And so as we're having this conversation around the office, and I have this ongoing thought in my mind, we started to look and see if we see any issues, where do we see the issues and what are the fixes? And as attorneys, all we do, and it's unfortunate for me to say this, but all we do is we put Band-Aids on fixes. We don't necessarily deal with the large fixes because there are systemic issues. And the systemic issues that we have are the ones, unfortunately, that come from our legislature. That's the only place where we can fix them. And when I look around, I see in the Michigan State Senate a problem. It's a big problem. And it's even bigger than my opponent in Senate District 9. It's a big problem, and the simplest way to explain it is this. The term legislature means to pass laws. It comes from Latin. In all of the legislature, all of the state senate, there are 38 state senators. All we have is one attorney, right? And that's a problem. Right? I don't know that we should have too many attorneys. I think a lot of the attorneys here will probably agree with that. But perhaps we should have more than one attorney. And I have a friend of mine here, John, who always talks about the quality of justice in our state. Well, how the hell are we going to fix the quality of justice in our state if we only have one person that even understands what that means? We have, by the way, and I was telling my friend here, just talking a second ago, I was telling Mr. Berisha, we have at least 4 people who are self-described farmers in the Michigan Senate, which means that the farming lobby is doing just fine. But everybody else, right, all the rest of us, right, no matter what we do for a living, right, developers, attorneys, insurance people, real estate brokers, we're very poorly represented. I intend, with your money, to go out there, work like hell, fight like hell, defeat Michael Weber, whom you've never heard of, and for good reason, because he's never done anything, right? Defeat him, and then come next November, serve all of you, and make sure that I make all of you proud for the contribution that you did today. So thank you for your support. I love you, I appreciate it. Thank you. Thank you. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, kështu pra ishim sot këtu me kamerat tona për të pasqyruar këtë nisje të fushatës elektorale në primary për të zgjedhur si senator në Lansing, në shtetin e Michiganit, për zotin Renis Nushaj, një avokat i mirënjohur në komunitet, një avokat i cili është i bashkëlidhur me komunitetin shqiptar, i cili kërkon që të japë sa më shumë komunitetit në drejtim të legjislacionit në shtetin e Michiganit, në mënyrë që legjislacioni jonë të jetë një legjislacion i cili të shërbejnë sa më shumë të gjithë Amerikanëve, të shërbejnë sa më shumë Michiganasve, të shërbejnë sa më shumë edhe komunitetit shqiptar. Ky është një hap në drejtimin e dur, jo vetëm për Renisin, por edhe për komunitetin shqiptaro-amerikan, për gjithë shqiptaro-amerikanët që të kërkojnë të involvohen, të përzihen në politikën lokale dhe atë kombëtare amerikane për të arritur qëllimet e tyre në jetë, por dhe për të shërbyer dhe për t'i dhënë sa më shumë mbrapsht edhe komunitetit. Ju urojmë Renisit suksese dhe do ta ndjekim në zhvillimin e fushatës së tij. Miru takoheshim në evente të tjera.